Me datë 20 shkurt në Toronto, shoqata e shqiptarëve që përfaqëson të gjitha trevat shqiptare kudo që janë, nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Malizi, Qeveria, organizon mega mbrëmje për nder të përvjetorit të pavarësisë së Kosovës, ku do t'ju rrektoj unë Zeni, zotri Mohamed Sidiu dhe grupi Qumida. Andaj, në emër të organizatorit dhe në emrin ton, jeni të mirë se ardhur me dëshirën që të kalojmë një mbrëmje sa më të mirë. Gëzuar.